Në një takim me të rinjtë e Leshës, kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, foli për 5 prioritetet e programit të partisë që drejton, duke akuzuar kryeministrin Rama për mashtrim, arrogancë e keqeverisje. Sipas Kryemadhit, kryeministrit i ka dështuar edhe plani për të çuar për skrap lëvizjen socialiste për integrim. Në 8 vjet programi politik i rilindjes dhe Edi Ramës ka qenë LSI-n për skrap. Ky program ka dështuar, po shkon për skrap për vete, kështu që edhe një nga pikat tona kryesore që ne themi dhe që është domosdoshme sot, është fokusimi i ynit tek 5 prioritetet tona, tek arsimi, tek punësimi mirë paguar për të trinë tanë, krijimi profesionistëve të rinj, ajo që cila ndihmon edhe fuqinë ekonomike të familjeve tona, rimbursimin e shpenzimeve në 5% të faturave të tyre tatimore, dhe pastaj edhe programin nga bebi jam në bebe, që është një mundësi për të ndaluar të shpopullim me ritme të shpejta që Edi Rama e kanë nxitur faktikisht. Për kryetaren e LSI-s, një nga problemet kryesore për Shqipërinë është orientimi anti-europian, që si pasaj kërkon t'i jap kjo qeveri. Një nga problemet kryesore është orientimi anti-europian që Rama kërkon t'i jap i Shqipërisë, që për cilën unë jam e bindur jo vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, por gjithë shqiptarët dhe socialistët e vërtet dhe ata që ndihen, por edhe nga ata rilindas që mund të ndihen si të pa orientuar, që ndoshta ju duket fjala rilindje si një fjalë moderne para disa viteve. Çfarë është që janë shqiptarët sot 99% duan Shqipërinë europiane. Monika Kryemadhi theksoi se LSI ka qenë dhe do të jetë gjithmonë e gatshme për t'u dhënë të rinjve një program, angazhim dhe vendimarrje.